Nëse ka në Portokalli ndonjë personazh të cilit i bien më shumë në qafë, ai është pa diskutim Ramadan Kafsha. Mbase kjo i ndodh ngaqë ai është nga të paktit tiranas që kanë mbetur ose e thënë ndryshe është një racë në zhdukje. Por nga ana tjetër të mos harrojmë se ai ka edhe shumë mbrojtje dhe së fundmi ka gjetur një derë ku të trokasë. Dhe kjo është dera e Gjinit që na është bërë një zyrtar i lartë tashmë. Për më tepër i ndjekim Ramadani dhe Gjini! Që kena racë më zhdukje në Tiransit. Pa ja kena këto speciet më rritje, ja bëm gjithë. He qyre na ko gjithë më rjau, he më... Po he dun me i tregu Lalës baçen këto, po Lala im ka qenë i qut më i ka bo letrat që në këtë sultanit i ka bo. Ka o ky më ja që ma ma vetën si qeveritar, Gjino, Katnaro! Çka doni si e shqetësoni shtetin me qëkëto orë të papërshtatshme? Lene më orën e papërshtatshme se sot kom me të vu me shpatlla mas mujt në me kom në tavan kom me të vu. Doni të pirdhunoni shtetin? Po shteti ka institucione ka! Ka me se po Hall ke? Hall nuk kom una, hall ka shteti në shti me mu se ka për të vonë pare të garazhdit një më një. Jo, jo, po që deshe atë garazh tje, se në ka honë me qëtë garazh, garazh, garazh. Për çfarë e desha në garazh? E me boj qik dashni në pleqni e desha, për çfarë e desha për? Dhe bësh dashni në pleqni të? Unë, po, po unë të thaj pitën në këtë moshë, me që më tregoti më më? Ja, ja. Po më qoftë se të i tha pitën, mu më bje me të tha të pëthejnë e byrekët e Dani, o Dani. Po, unë në të lutem shpejt se ai muhabeti garazhit tatë ka morë fund. Po shyqyr me Po, urime të dyve. Kena për të bo lulishte. Si lulishte me? Lulishte ka thënë lulishte. Me ka dalë në shifi erë të këtuna. Po, Tapi e firmosme dhe vulosme nga Sultan Pekmezi. Që i thoshte se trulli ku ka qenë garazhi është pronë e kafshaxhive. Urdhno, qiri do thush në shti? O, Dani, po shteti a ka kap lepin me qerre, e në qe të shik, o, dokumenti, dhe më thënë, dokumenti i trullit, se ti je prehisterik, je prehisterik, që ky, o, dokument i ma vonshëm që thot, me vendim të komandës Austra-Hungareze, trulli në fjalë, konfiskohet për ndërtim në stallave të kuajve të ushtrisë, Feldmarshal Kurt von Brüli. Bravo, zoti, Asir! Qi më ja, pritje këtu në ti. Po kjo qetra, unë e sa të pash Toptoni si kryeministër i qeverisë Durrësit, ja kthej tokën e parcelës 7 fraksion 5, familjes Kafshaxhive dhe nuk më plas fare për urdhrin e austro-hungarezve. Kur u bo Bryli me i vën brylin gjyshit tem, hajer, Si se rrejnë është ti, qire do bësh, ha, ha. Ka replik, Që replike do keshtim. Se shteti ka dokumenta, se imza e re. U, Haxhi Shamili i dhis gjithë imzat e sa të pash Toptonit tatë. E një vej zjarmin, kështu që dokumenti që ju posedoni i zoti qytetar nuk vle. Të shej hikë se kam punë. Ka dalë me ka dalë ku po hikët je prit ti. Me urdhrin tem si kryeministër i Shqipnisë ja kthej parcelën 7 fraksion 5 pronarëve të ligjshëm të familjes Kafshaxhive. Hajer, mos më luj, aty rri, mos luj. Opa, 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 qire do bosh tina, shteti jot. Pa trego ti shteti demokratik me dosje të kuqe. Ua, qire bëhet më. Dosje blu te, prete këto. Sa shteti ka dokumente shteti. Dhe më ka për shtetit. Është një dokument i madh honqëm, si thot, Qeveria Demokratike e kryesuar ka u, imzot Fan Stilian Noli, vendosi të shtetëzojë parcelën 7 fraksion 5, ku do të ndërtohet një statujë e dramaturgut të madh William Shakespeare, Fan Noli, Fulma, Virma. Tani Prit, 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 prit. Unë, Nolt Madhnia, zogu i parë mbreti i shqiptarëve, ja kthej familjes Kafshaxhive prap parcelën që i kishte rrëmy prifti pa mjekër Fan Sadik Noli. Hajer, qiri do bosh ti, mushi i qik këtu, byqa, byqa. Qiri do bosh ti, hajer. Prit, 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 se ka. Po më trego ti. Se ka. Haje, byqa, byqa. Prit, prit, se ka me fillu pushi, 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 të shejtë. Uli me këto dorë të Po. Vdekje fashizmit, liri popullit! Për nevoje të luftës parcela 7 fraksion 5 në qendër Tiranës, konfiskohet e në kthehet në poligon shitje për stërvitjen e grave e vajzave ilegale. Ky vendim hyn fuqi menjëherë. Kush e kundërshton, ha koqin e plumit. Tarrasi, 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 tarrasi. Oh? Ka dalë me se po ty në brekët në sumë, ka dalë, do me qeshë mu, ka dalë, ka dalë. Ha, qa, qa Qa ke, prit, zoni kolla, hapi e gojën, të pas ka dalë lastiku më grykë. Hajde, hajde, Po, ha, mirë. hajde, ha. A e di ti kush o ky tarrasi, e mamen? Nuk du me di gjë, unë i du shkresat e dokumentet që ka shteti. O, është Enver Hoxha tarrasi. Që do? Që e ke? A më ne, se mbof mu njallë kjo në ktheu një herë një pika kina zdrypër më qef mu e pas do se me gjithë bret me, a më ne, a më Jo ne tarrasi, po kjo qetra ju që s'pyt për atë. Po je. Unë, Sali Berisha i parë. Mos me dënë, mos E në Gjino, Jedri. ky është ai që ka rast tarrasit e Gjino. Unë, Sali Berisha i parë, ja kthej tokën si musliman dhe si përndjek politik, kuadrin e kthimit dhe kompensimit pronave dhe dëmshpërblimit për përndjekurit politik, parcelën 7 fraksion 5, konsiderohet pronë e familjes Kafsha, ku o faqja dytë më ja. Nuk ka gjë se e ka shteti faqen e dytë tarin. Duke e parë kronologjinë e gjatë të titullit të pronësisë, kam vendosur si ta shes me 2000 euro metrin katror. Sali Berisha! Opa, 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 o bu bu, o bu bu. Shua! Shua kur do me vjedh rolin, do me vjedh rolin e tjerve. Si më Sali Berisha qesi ato pronat e veta atje ke, si e kanë ke bjeshkët e namura, e ta li tokën e babës tem rehat. Nuk ka gjë se ju si pronar i ligjshëm keni të drejtën e para blerjes tokës tuaj. Si më të blejmë tokën teme më? Po. Tokën teme vetëm i Tironës ka dalë që e ka ble. Ish vllai tem, shit muti. A Blemi po- tokën e vet. Nuk ka gjë se të mësa Sali Berisha të si ta blesh tokën. Të shi hika se kam punë. Ua, dëm. çfarë shteti Kom, më kollaj. Hika, hika. Çfarë pune ke ti më? Hika pra se kam punë. Çfarë pune ke ti Jam më? duke negociuar me ministrin e kulturës Për çfarë? për të prurë në Shqipëri ashtrat e garazhditat e danuar po ne. Ua, çfarë shteti më më kollaj gjetë emri ushtarit pa njoft se sa pronat e mia më. Jo tu çmend.